Prej dita së martë, në rrugët e Ulqinit është i pranishëm automjeti i specializuar i njohur si Merimanga. Koordinatori policisë komunale, Amir Mehmeti, për televizionin Teuta, u shpreh se për dy ditë, Merimanga ka menjanuar 3 autovetura, të cilat kanë qenë të parkuara në vendet e ndaluara për parkim. Për dy ditë kemi paralajmëruar qytetarët dhe mësafirët që të respektojnë shenjat e komunikacionit ku është vendi ndaluar për parkim. Kemi filluar me intervenime, kështu që brenda dy ditëve kemi ndërthyrë me anë të Merimangës në 3 raste, shprehet Mehmeti. Merimanga ka qenë në një pauzë për shkak të Covidit dhe gjendjeve alarmante që ka qenë në qytetin e Ulqinit. Për ditës së martë, Merimanga është në aksion, dhe më hanë bashkë policia komunale bashkë me ta. Ditën e parë kemi shku t'i paralajmërojmë si e kemi është në funksion, kurse ditën e dytë dhe sot dita tretë kemi marrë rreth 3 vetura. Cilat kanë qenë paralajmërimet? Ditën e parë jemi munduar të bëm krugun me Merimangën, që qytetarët e Ulqinit dhe qytetarët e Huj të shohin se është në funksion. Jadran Prevos, si quhet, në të komunalja, aty qytetari vjen për me marrë veturin, pagun urdhresin kujdesvarit që është 60 euro dhe 60 euro është kur Merimanga e merr makinën. Do të thotë gjithsej 120 euro. 120 euro. Makinën që e pam parë ishte me targa të huaja. Na si polici komunale kemi edhe kolegët i kemi porositur që qytetarëve të Huaj të bëm kujdes që mos të mirret makina, por nëse vendos vend pa vend edhe do të mirret. Ai shtoi se çdo qytetar i cili parkohet në kundërshtim me sinjalizimin e lejuar në komunikacion do të gjobitet nga policia komunale dhe punonjësit e parking servisit. Merimanga do të veprojë sipas ulzimeve të policisë komunale që punon dhe vepron në teren.